Tatimi i korporatave në Kosovë shpesh tingëllon si diçka e komplikuar apo jo, po nuk është e thënë të jetë kështu. Në këtë analizë do ta zbërthejmë ligjin për tatimin në të ardhurat e korporatave, hap pas hapi. Do fokusohemi te gjërat që kanë më shumë rëndësi për çdo biznes, si të jesh në përputhje me rregullat dhe natyrisht si të shmangësh gabimet që mund të kushtojnë shtrenjtë. Për ta bërë gjithçka sa më të qartë, kemi ndarë rrugëtimin në 5 seksione kryesore. Do të nisemi nga themelet, pastaj do të kalojmë te formula baze llogaritjes, më pas do të zhytemi në botën e shpenzimeve të lejuara dhe të palejuara, do të mbulojmë zhvlerësimin e aseteve dhe do të përfundojmë me afatet që absolutisht nuk duhen humbur. Le të fillojmë me pikën e parë. Pra, para se të hyjmë te numrat, duhet të jemi të qartë për diçka themelore. Kujt i aplikohen këto rregulla? Ky seksioni përgjigjet pikërisht kësaj pyetjeje. Kush konsiderohet tatim pagues dhe cilat të ardhura hyjnë në këtë lojë? Okej, çfarë do të thotë kjo në praktik? Do të thotë që ligji ka një rrjet gozha të gjerë. Nuk përfshin vetëm korporatat klasike që njohim, edhe organizatat jo qeveritare, madje edhe degët e kompanive të huaja që operojnë këtu. Të gjitha bien nën këtë ombrell. Pra, shumë lloj entitetesh duhet i kenë parasysh këto rregulla. Tani, këtu kemi një ndarje vërtet të rëndësishme që ndikon tek gjithçka. Mendojeni kështu: një biznes i regjistruar në Kosovë. Pra, një rezident tatimohet për të gjitha fitimet, pavarësisht se ku i gjeneron ato, brenda apo jashtë vendit. Ndërsa një biznes jo rezident, si për shembull një degë një kompanie ndërkombëtare, tatimohet vetëm për fitimet që i bën këtu, brenda territorit të Kosovës. Mirë, tani le të kalojmë te zemra e çështjes. Si arrihet e shuma finale e tatimit? Do ta zbërthejmë formulën kryesore në pjesë të vogla dhe të kuptueshme, që procesi të jetë sa më transparent. Gjithçka nis këtu me të ardhurat bruto. Çfarë është kjo? Thjesht është totali i parave që hyn në biznes nga çdo aktivitet, shitje, shërbime, investime, para se të heqim çfarëdo shpenzimi. Kjo është pika jone nisjes. Pastaj vjen hapi tjetër. Nga jo shuma totale, heqim shpenzimet që ligji na lejon t'i njohim, pra të gjitha kostot që biznesi ka bërë për të gjeneruar ato të ardhura. Pikërisht këtu, saktësia ka rëndësi jetike. Dhe, ja ku e kemi. Formula është e thjeshtë. Të ardhurat bruto minus shpenzimet e lejueshme na jep shumën që mbetet, e cila quhet e ardhura e tatueshme. Pikërisht mbi këtë shumë do të aplikohet tatimi. Dhe sa është tatimi mbi këtë shumë? Një numër i vetëm dhe i thjesht, 10%. Kosova ka një shkallë tatimore të shesht prej 10% për të gjitha korporatat dhe kjo e bën llogaritjen finale të detyrimit mjaft të drejt për drejt. Mirë, deri këtu duket thjesht, por ku fillojnë të komplikohen gjërat? Zakonisht te shpenzimet. Të kuptuarit se çfarë lejohet dhe çfarë nuk lejohet të zbritet është absolutisht thelbësore për të shmangur çdo problem me administratën tatimore. Le t'i hedhim një sy kësaj tabele. Nga njëra anë, kemi shpenzime të logjikshme si trajnimet e stafit apo reklama të cilat njihen plotësisht. Por, nga ana tjetër, kujdes, gjobat nga autoritetet, tatimi në të ardhura që veç është paguar apo kostot e argëtimit, ato nuk mund të zbriten. Këtu bëhen gabimet më të shpeshta që mund t'i kushtojnë një biznesi. Dhe janë një rregull specifik ku duhet pasur vëmendje maksimale. Shpenzimet e përfaqësimit, si ato drekat e darkat e punës me klient, lejohen, por ka një tavan të qartë, jo më shumë se 1% e totalit të ardhurave bruto vjetore. Çdo gjë mbi këtë shifër nuk njihet si shpenzim. Tani, një temë tjetër kyçe, zhvlerësimi. Tingëllon teknik, por ideja është e thjeshtë. Kur një biznes blen diçka të madhe dhe afatgjat, si një makineri apo një ndërtese, nuk e regjistron të gjithë koston si shpenzim në një vit të vetëm. Përkundrazi, e shpërndan ato kosto për gjatë viteve që do ta përdor. Ligji i ka ndarë gjërat qartë në 3 kategori kryesore, secila me shkallën e vet. Për shembull, ndërtesat zhvlerësohen ngadalë me 5% në vit, ndërsa kompjuterat dhe automjetet që vjetërsohen shpejt zhvlerësohen me 20% në vit. Pra, hapi i parë është të dish saktësisht se ku bën pjesë aseti. Dhe si llogaritet? Është një proces me 3 hapa fare të thjeshtë. 1. Gjen kategorinë e duhur të asetit. 2. Përcakton koston totale të blerjes, bashkë me çdo shpenzim tjetër, si transporti apo taksat. Dhe 3. Aplikon përqindjen vjetore që i takon asaj kategorie. Kaq e thjeshtë. Okej, i kemi bërë llogaritet, gjithçka është në rregull, po tani vjen pjesa që ka të bëjë me disiplinën, afatet.
Të bësh gjithçka sakt për të humbasësh afatin është si të bësh gjithë punën dhe të mos e dorëzosh në kohë. Kjo mund të sjellë penalitete. Një gjë shumë e rëndësishme për të mbajtur mend. Tatimi nuk paguhet vetëm një herë në fund të vitit. Ligji kërkon që bizneset të bëjnë pagesa paraprake çdo 3 muaj. Kjo ndihmon që barra tatimore të shpërndahet gjatë vitit dhe të mos ketë surpriza të pakëndshme financiare. Këto janë datat që duhen rrethuar me të kushe në çdo kalendar biznesi. Kemi 4 pagesa 3 mujore gjatë vitit, në prill, korrik, tetor dhe janar. Dhe pasaj, afati përfundimtar për deklaratën vjetore dhe pagesën finale është 31 mars i vitit tjetër. Respektimi e tyre është absolutisht jo negociueshëm. Dhe një shënim i shpejt për bizneset e vogla, për ato me të ardhura vjetore deri në 30.000 euro, sistemi është edhe më i thjeshtuar. Tatimi nuk bazohet te fitimi, por është një përqindje fikse e të ardhurave bruto që ndryshon nga 3% në 9% varësisht nga aktiviteti. Kjo e lehtëson shumë procesin për to. Pra, i kaluam të gjitha hapat, nga kush është tatim pagues, te si llogaritet tatimi e deri te afatet. Tani që rregullat janë më të qarta, pyetja që mbetet për çdo biznes është: a është strategjia jonë tatimore ndërtuar mbi këto themele të forta? Kjo është pyetja që bën dallimin mes thjesht operimit dhe operimit të suksesshëm e në përputhje me ligjin.